Assalamu alaikum. Sot jemi për një punë të hajrit, një punë të mirë, një punë të cilën e do Allahu i lartësuar. Profeti alayhis salam thot në një hadith: kush ndërton një xhami për Allahun, Allahu ndërton për të një shtëpi në xhennet. Vllai im, motra ime, këtu jemi në zonën e Kasharit, në hyrje të Tiranës. Është një lagje me afërsisht 5000 banor, nuk kanë xhami. Dhe elhamdulillah ka nis me u bë edhe xhamia. Prandaj kërkohet prej çdo njërit prej nesh që ta vër një tull në këtë xhami, ku i dihet ndoshta ajo tull që ti ve në këtë xhami bëhet shkak për shtëpinë tënde në xhennet. Hoxha Abdulazizi, kjo inshallah pret kontributin e vëllezërve dhe motrave. Pra ka arrit deri këtu, jemi në katin e xhamis. Këtu do të jetë vend falje inshallah. Dhe patjetër pritet kontributi i çdo njërit. Shtëpia në xhennet, Allahu na mëson të gjithëve. Do të vendosim inshallah tek videoja poshtë videos, do të vendosim edhe linkun pra ku mund të dërgoni kontributet tuaja. Zoti ju shpërbleft. Amin. Amin.